Pas 7 muajsh mungesë, ky është koncerti i parë realizuar në sallë të mbyllur, pikërisht në pavionin e ikonave, në Muzeun Historik Kombëtar. Rikthimi në skenë për sopranon Ulpiana Alija ishte një emocion i veçantë. Koncerti i parë në sallë të mbyllur pas pandemisë. Uroj që vërtet të jetë një nismë e mirë. Sigurisht që duke qenë shumë vigjilent dhe të kujdesshëm, por nuk ka sepse të shtyhet më dhe të jetë kjo lloj mbyllje. E para sepse po nxjerr jashtë loje një kategori dhe një brez të tërë. E dyta sepse besoj që arti është një nga ato ushqimet të shpirtit që nuk ka asnjë asgjë tjetër që mund ta zvendësoj. Dhe e treta sigurisht që është mbi të gjitha është etike, për çfarë do lloj artisti që e ushtron këtë gjë si profesion dhe nuk e ka më asnjë alternativë të dytë. Festivali i muzikës së vjetër Vox Baroque prej 8 vitesh kurohet nga drejtori artistik Jusuf Beshiri. Sopranoja Alija solli për publikun dy pjesë premier. Mjaft e veçantë ishte pjesa e shkruar nga Leonardo da Vinci, i cili njihet për genialitetin në pikturë. Shumë pak din që ai dhe shkruante dhe kishte njohuri muzikore. Veçantia ishte fakti që kjo pjesë është sigurisht e kompozuar për instrumentin e lutos, i cili ishte një instrument i përkatës në vitet, të themi, fundi 1400-s, fillimi 1500-s. Dhe më pas, Beshiri sigurisht që e transkriptoi dhe përshtati për çembalo, për ta sjellë sigurisht më në kohë. Gjëja që më bëri përshtypje është pikërisht një nga përkufizimet e tij, i cili e shikonte pikërisht muzikën si një gjë funksionale ndaj gjithçkaje që nuk mund ta shprehi në asnjë lloj materie të prekshme. Premier Ave Maria e Gomez u përzgjoll në përshtatje me pavionin e ikonave religjioze, tekson sopranoja. Në atë sallë asnjëherë nuk ishte çfrytzuar për ambiente muzikore dhe për rrethana të tilla, kështu që qëndroi vërtet shumë bukur që në pikërisht në sallën e ikonave të Muzeut Historik Kombëtar të zhvillohej një koncert me muzikë baroke. Kështu që menduam që një Ave Mari, e cila ishte një numër përmbylljes dhe përshëndetës, edhe pse ishte jashtë kontestit, themi, kohor të repertorit në përgjithësi, qëndronte shumë mirë përshtat me ambientin. Këngëtarja lirike pranon se pandemia bëri që ajo të humbiste dy projekte të rëndësishme në skenat europiane. Kam humbur një produksion në Salzburg, i cili ishte nisur dhe u ndërpren pikërisht në 9 mars, në ditën që ne filluam dhe periudhën e izolimit. Ishte pjesëmarrja ime, ishte në rolin e divës në operën Viva la Diva të Donizetit, të cilën është një rol që unë kam luajtur në disa skenat të tjera, por kësaj radhe vërtet më dhëmbi edhe për rëndësin e teatrit, sepse sigurisht Salzburgu është një skenë shumë rëndësishme. Në të njëjtën kohë kam humbur një debut të rëndësishëm, i cili ishte roli i Aliçes në operën Falstaff. Kjo do bëhet në një festival në Myni, festival veror, edhe ky është spostuar për prill 2021. Në koncertin me publik të limituar, ishin të pranishëm artistë si dhe ministja e kulturës Elva Margariti, por nga ana tjetër, teatrot vazhdojnë të jenë pezull i një vendimi institucional për rifillimin e jetës kulturore në sallat të mbyllura.